Qeveria vijon aksionin kundër informalitetit ku rezulton se abuzuesit më të mëdhenj janë në tregun e karburanteve. Zëvendës kryeministri Erjon Braçe raportoi se këto kompani nuk shisnin çdo litër me kupon, duke shmangur pagimin e taksave. Administrata tatimore ka zbuluar diferencat të thella, të pamenduara, mes litrave të regjistruara në pompa, të shitura prej tyre, dhe natyrisht, litrave të regjistruara në kasat fiskale, diferencat arrijnë në mijëra tonë, në arkun kohor, nga vjeshta e 2017-s, deri sot. Teksa njofton se të gjitha këto kompani karburantesh do të detyrohen të paguajnë të gjitha taksat e shmangura, Braçe thotë se organizatorët e kësaj vjedhjeje do të përballen me ligjin. Do t'i jepen drejtësisë, pavarësisht emrit, madhësisë kompanisë, parave që i kanë akumuluar, miqve dhe shokve, në politikë, në drejtësi dhe jo vetë. Në filtrin e qeverisë kanë kaluar të parat kompanitë të mëdha. Gjatë tyre 10 ditëve, drejtoria e tatim paguzve të mëdhenj ka bllokuar llogaritë 22 kompanive të mëdha që kanë akumuluar borxhe të detyrimeve fiskale. Disa prej tyre kanë reaguar, kanë shlyer detyrimet dhe llogaritë tyre janë zhbllokuar. Por sjellja e biznesmenëve VIP nuk ka qenë e njëjtë. Të fundit nuk kanë reaguar në kuptim të pagesës. Prej tyre kanë rënë telefonat e drejtorëve, të deputetëve, të kryetarëve të bashkive, edhe të disa ministrave. Po e përsëris, për ta dhe për gjithë, harxojnë kohën kotë kështu. Nuk do t'i ndihmoj askush. Ndihmoni veten dhe paguani detyrimet fiskale të njohura. Në fund numri 2 i qeverisë ka një apel për pronarët apo administratorët e bizneseve që nënshtrohen kontrollit. Çdo gërm e artikuluar si kërcënim ndaj punonjësit të shtetit në detyrë dhe në përputhje me ligjin do trajtohet si krim. Erjon Braçe ju bën thirrje dhe gjykatësve administrativ të rreshtohen në mbrojtje të interesit publik dhe jo të atyre që bëjnë evazion fiskal.